Allahu na krejë për dheut, do të na riktheje në dhe. Shumicën e kohës do të kalëjmë nër tokë, shumë më tepër se sa që e kem kalu në bitokë. Pyetja është, të ndërun vlezër dhe motra, sa jemi të përgatitur për pyetjet që do të na pyesin Allahu Teala kur do të shkojmë në jetën e përhershme. Stacioni i parë i të përhershmes është këtu. Ne jemi në një botë përkohshme, në një botë të sprovave. Jeta e vërtet fillon kur do të futemi në këtë dhe. Kur do të na pyesin me laçet, kush është Zoti yt? Kush është feja jot? Kush është pejgamberi yt? A e përgatit vëlla, a e përgatit motë se çfarë gjevapi, çfarë përgjigje do të jep Allahu Teala? A det nuk do të kesh avokat? As prind e as evlat, as mall e as shoqni. A ti do të kesh i vetëm? Kur do të afrohen me laqet, dhe kur do të parashtrojnë ty këto pyetje, sa i përgatit me i dhonë qeva, sa i përgatit me i dhonë përgjigje Allahut Teala. E pas të Allahut Teala, do t'i ringjallë sërish njerëzit, dhe do zgjohemi për këty në varrezave, dhe do t'na tubohen gjdo të sopë e mishit tonë, e shtrat tonë, dhe do të tubohemi në mahsher para Allahut Teala, si kur ditën që na ka lindë Allahut Teala. E atë ditë, do të shpalosen të bëmet tonë. Tha Muhammed Alehi Salatu e Salam, duhe këta dush, një dit do të ndash për ti, dhe pra qëfar të dush, se do të logaritësh për ta. Dhe ti, sot, që vepran njërë që frenume, di se një dit do të logaritësh për ta, dhe do t'jep logari para Allahut Teala. Dhe kur del në ditën e mahsherit, 50,000 vite Allahu Teala asgjë s'ka me të fol. Kemë pas kohë të mjaftueshme me mendu pse nuk e fala namazin, pse nuk vendosa mbulesën kokën time. Pse nuk dha zekatin prej dhuntive të shumta që më dha Allahu Teala. Pse s'dëgjova Zotin tim? 50,000 vite mundësi për me e mendu të kalumën tënde. Dhe satani ke mundësi që ti të bësh teubë se e do ke ndëgju këtë fjalë. Ende nuk je përfundi. Kemi mundësi që të bëjmë teubë dhe të rikthehemi te Zoti ynë të pastërt. Që Allahu xhalleshanuhu më na e pastru fletushkën tonë. E pastaj Allahu Teala do të na merrë neve në llogari dhe do të na i matë neve në peshoj veprat tona. Se çfarë vepra kem punuar, nëse kem punuar vepra të mira do të shpërblehemi me të mirë. Nëse kem vepruar vepra të këqija, shpërblimi sigurisht se do të jetë me të keq. Atë ditë do të vijë xhehenemi. Abdullah ibn Rawaha, një sahabi i pejgamberit alayhi salatu wasalam, një ditë çante. Kur e pa gruaja vet të çajt, filloi edhe ai me çajt. Kur e pa burri e pyeti gruan dhe i tha pse po çan. Tha po ço ty të çajt, po çaj edhe un. Tha unë isha duke mendu thot ajetin e Kur'anit, ku Allahu Teala tregon ditën e mahsherit, wa ji'a yawma idhin bi jahannam. A ditë kur do të vijë xhehenami. E isha të menu, Allahu nuk na tregoi a kena me hin ta apo nuk kena me hin. E më ka plej friga, a do t'jem pre bahnorve të gjëhnamit, apo jo? Jau me ja firru l'mar'u min akhi, wa ummihi, wa abih, wa sahibatihi, wa bani. A dit, njëri ka me ik edhe prej nonës edhe prej babës. Ka me ik edhe prej vladit edhe prej shodhve. A dit, nuk ka me t'nimu as mali, as e vladi, as kusht tjetër. A dit do t'jeshin i vetëm. A dit veç ka me t'nimu një qështi. Ajo është besimi yt në Allahun Teala. A dit kanë me t'nimu veprat e tua.